Përshëndetje mirë shumë të dashur dhe përshpresoj që jeni mirë dhe keni kaluar një javë me shumë energji pozitive. Sot kam ardhur në qytetin e bukur të Kumanovës dhe do të trajtojmë një temë mjaft speciale dhe mjaft interesante. Kam ardhur në shkollën fillore Bajram Shabani ku do t'i bashkojmë tre gjenerata. Bëhet fjalë për gjeneratën e pensionuar apo të mësuesve të pensionuar, mësuesve aktual në këtë shkollë dhe liderëve të rritë të kësaj shkolle. Unë nuk po duta as zgjas më shumë, mirë, po ju ftoj të qëndroni me ne, ne do të themi vetëm pas pak. Shkrimtari njohur francez, nobelisti Albert Camus, i shkroi një letër faleminderimi për mësuesin e vet, me një herë pas marrjes së çmimit Nobel për letërsi, në vitin 1957. Albert Camus shkruante: "I nderuari Zoti Germain, kam pritur të shuhet rëmuja që më ka rrethuar këtë ditë para se të vit ju flas me gjithë zemër. Më kam bërë një nderim shumë të madh, më kanë dhënë çmimin e Nobelit për letërsi, të cilin as nuk e kërkova e as nuk e kujtova. Por kur më erdhi lajmi, mendimi im i parë, pas mendimit për nënën, ishte për ju. Pa juve, pa atë dorë të dashur që ju i ofruat një fëmijë së varfër, që ai isha unë, pa mësimin dhe shembullin tuaj, nuk do të kishte ndodhur asgjë nga gjitha këto. Unë nuk e mbivlerësoj këtë lloj nderi, por kjo është të paktën një mundësi për t'ju treguar se çfarë ishit dhe vazhdoni të jeni për mua dhe për t'ju siguruar se përpjekjet e juaja, puna juaj dhe bujaria që ju keni mbjell janë gjithmonë të gjalla në një nga nxënësit tuaj, i cili pavarësisht prej moshës nuk ka pushuar së qeni nxënësi juaj mirënjohës." Unë jam Agnesa. Unë jam Ermire. Unë jam Albana. Unë jam Erlinde. Unë jam Onde. Unë jam Flori. Unë jam Emira. Sa i lumtur jam që jam në mesin e juve lider të ri, mirë, po ende më të lumtur më bën faktin që jam në mesin e atyre që kontribuan që t'ju bëjnë juve lider të ri apo arsimtar tuaj të dashur dhe gjithashtu nder dhe knasësi shumë. E veçantë për mua është që jam në mesin e arsimtarëve të pensionuar të shkollës fillore Bajram Shabani në Kumanov. Shumë faleminderit për mikpritje. Sot do të flasim për një temë mjaft interesante. Do të flasim për rolin e mësuesit, një vlerë e shquar dhe një profesion mjaft bujar dhe fisnik në shoqërinë tonë. Unë dua të filloj fillimisht me arsimtarin e pensionuar zotrin e Gjat dhe dua t'ju pyes se a i takonin nxënësit e juaj zotrin e Gjat? Pikë parë ju përshëndes për ardhjen e juaj në mesin tonë. Pyetem rreth kësaj pyetje se unë shpesh herë i takoj nxënësit e mi. Gjeneratat e shumëta janë të mija, edhe gëzohem ste për mi kërë i takojta, edhe emocionohem shumë kërë i shofat. Gëzimi dhe edhe emocioni janë aty për afërta janë. Por, me një nga anë tjetër gëzohem se kanë arritë suksese në punën e tyre. Unë kam vetëm disa në zënës për i përmendi, për shemë që i shofë mas shumë ti, për kadët e tjerë. Kam në zënës që kanë kryerë, për shemë, inxinjerin, arkitekturën, kanë kryerë diplomacin, kanë kryerë shumë fakultetet e tjera. Për sot takohem edhe me ta, edhe shumë mirë më vjenë që takohem me ta. Ndë ta kemi, për shemë, vetëm një rast për i të regoj konkret, para ca ditesh, para një java shështu, kisha nevoj të marë injekcion për grip sezonal. Edhe shkoj në spitalin e Kumanos, hyjë mrenda, takoj ish në zënësën time Edita Ramizin. E takoj. Ajo kur më shef mu të dera, më hap dera në thotë, ku je o lësusim, ku je? A shumë emocionova, shumë e rëdhe keqë edhe kështu më të mësusim, am ke hru, qitë këmë hru, të shashtë më shpitaroj,
por unë gëzohëm stepërmi kur shofë këtu në këtë punë, si mjekë, si specialiste. Babaj im ka qenë mësues në 1926, një ndër mësuesit më të vjetër në Kumanovë. Mandej sot në familjen time më të ngushtë, më të largët, kemë 12 profesorë familje ime ka. Edhe një doktor shkence, prej atyre 12 profesorë janë, 5 janë magjistra të shkencave. Do të përparimi i tyre, mësimi i tyre, arsimimi i tyre, arritja i tyre dhe në gradë, më zonë stepërmi. Edhe sigurisht me ta të konë shkashirë. E zotrin e gjatë, aja u ka imponu familja faktikisht profesionin e mësuesit apo e keni bërë me vetë dëshirë? Profesionin im ka qenë inspirim prej baba a i këtim. A im ka orientua mua të... Mandi e ka orientua vëllaun tim. Mandi një prej të mi kanë vazhduar shimimin. Më shumë ti nërsim ne jemi. Më shumë ti nërsim prej këtyre shëtash 12. Vetëm nërsim jemi ne andë këtim. Por, as, me dëshirën ti me të flakët, kërë shifë shka unë babin tim në 26, 1926, që përnën të simësus, edhe atër dje se shfar kushte ka qenë pas luftës dytë botërore, atër ajo ka qenë si inspirim, edhe baba më zonte, do të drejtojsh në, edhe nuk ishte atër e degë, sot që kemi degë të lojshme, në studime, apo në fakultete, apo shkollët e larta. Atëherë ka qenë të bash mësues, ka qenë shumë punë e madhe. Të edukosh fëmijë ka qenë shumë punë e madhe. Unë, dëshira ime e madhe ka qenë të bëhem mësues, se ishte shumë punë e madhe të bash mësues. Edhe për fat më gëzon fakti se edhe fëmijët e mi që i kam, tre fëmijët e mi, i kam të drejtuar në arsim. Sa përgjigje të bukur dhe sa emocion na zgjove zotrinë Gjatë. Ndërsa unë dua të dal tash tek zonja Valmira. Zonja Valmira, duhet mësuesi të jetë një model për nxënësin? Mendoj se të gjithë gjeneratat që mbarojnë fakultetin e mësuesisë nuk ja vënë dot emrin vetes mësues. Mësues të bën ajo familja vogël që ti krijon për 4 vjet dhe që me mund dhe me shpirt, me dedikim, ti fillon edhe ta ngrësh nga një gjë e vogël në një gjë të madhe. Besoj se në mendjen e tyre, nëse ti ngelesh si një kujtim gjatë brezave të kaluar, duke kujtuar nga ishën nxënësit e tu, do të bëj kjo një shembull edhe një model. Nëse ti i jep atyre një shembull perfekt për t'u ndjekur, përsëri nxënësit në syt e tyre ti do të jesh mësuesi model, mësuesi i madh. Besoj se e fundit do të ishte nëse ti ke krijuar një model për t'u referuar. Në përmjet punës tënde, kjo do t'ishte gjëja perfekte që arrin mësuesi t'ja e vërë vetes emrin në përmjet nxënësve të ti, mësuesi model. Ndërsa tani dua të dalë të zotri Raqipi. Zotri Raqip, që ka qenë më e rëndësishme për ju kur keni edukuar brezat të tërë? Nxënësi është një qenie e gjallë e cila e përcjell arsimtarin, e përcjell vazhdimisht, e shikon si është vesh, e shikon si flet, e shikon si ecë, si komunikon me njerëzit, si komunikon me nxënësit, dhe ai e kopjon arsimtarin, mësuesin. Prandaj duhet t'i kushtohet shumë rëndësi anës edukative që edhe ata mandej të marrin atë si model punën e një arsimtari. Sa përgjigje të mira mora nga ju, profesor të ndëruar dhe arsimtare të ndëruar nga ju. Sot, ndërsa unë duat të dalë të Zotri Gjelali, apo më tregoni kështu se çka kishit për të kërkuar nga kolegët tuaj sot? Është profesion edhe mision, cilin është edhe i shenjtë. I shenjtë sepse i ke para vete 25 deri në 30 zanët të cilët presin vazhdimisht nga si do t'i ushqesh me një uri të reja, nga vetë arsimtari. Dhe mendoj se nëse nuk e merr me përgjegjësi, detyra nuk do ta kryesh detyrën ashtu si duhet. Kërkon përgatitje të përditshme. Kërkon kontrollim të përditshëm nga nxënësit. Kërkon punë të palashme dhe përgatitje ditore për çdo ditë në kryerjen e detyrës tande. Ne para te kisha propozuar
të kolegët e ri mos ta zgjedhin si profesion vetëm formalisht, por nëse nuk e dojnë, mos ta zgjedhin fare, le ta zgjedhin ata cilët kanë dëshirë ta ushtrojnë këtë profesion. Niveli i arsimit në Maqedoni dhe posaçërisht te ne shqiptarët ka rënë. Mendoj se duhet edhe Ministri i Arsimit, edhe Biroja e Zhvillimit Arsimit duhet mendojnë pak se si ta përmirësojnë cilësinë e arsimit në Republikën e Maqedonisë. Ndërsa ne duhet të dalë të ju lider të ri dhe duhet ju pyes një pyetje se sa jeni të kënaqur ju nga arsimtarët tuaj, kush po më tregon? Po fillojmë për kratin të djathtë, Erlindin. Unë me arsimtarët e shkollës tonë Bajram Shaban jam i shumë i kënaqur maksimalisht, sepse ne si shkollë kemi shumë arsimtarë të mirë, me përvoj punë shumë të mirë, sillen shumë mirë me nxënësit. Ato neve na edukojnë në mënyrën më të duhur dhe më të mirë që është për neve, po ashtu edhe na praktikojnë ato. Ato neve na mbështesin në çdo sferë të jetës, na, do të thonë, na udhëzojnë dhe na mbështesin shumë shumë mirë. Respektojnë fëmijët tjerë arsimtarët, shokët e shokët që duhet. Po, të gjithë i respektojmë shumë arsimtarët, sepse kemi obligim që t'i respektojmë, se ata për neve, du me thonë, kryjnë një punë e cila është shumë e vështirë, por ata e kryjnë për ne me shumë dëshirë dhe vullnet që të na edukoj neve, sepse në të ardhmen nga shkolla, du me thonë, gjithë shka lidhët dhe kombi bëhet më i ditur dhe gjithë shka kështu. Në përgjithësi jam e kënaqur me mësimdhënësit tanë, sepse se cili në një mënyrë ose në tjetërën përdorin metodat të ndryshme pedagogike. Disa mësues aq mirë e praktikojnë rolin e një mësimdhënësi, sa që të shtynë të mendosh që edhe ti të bësh sikur ata kur të rritesh. Sa përgjigje të bukura më dhanë Erlindi dhe Emira dhe po më pëlqen mënyra se si po mendon, ndërsa unë dua të di se Agnesa çka mendon për këtë pyetje. Sa i përket shkollës sonë, kemi arsimtarë jashtëzakonisht të mirë, të cilët gjithmonë bëjnë maksimumin e tyre që në mënyrën më të mirë të na arsimojnë neve, pa marrë parasysh punën e lotshme që ata e përjetojnë. Gjithmonë dinë se si të sillen me fëmijët në mënyrat më të mira, do të thonë asnjëherë nuk i dallojnë ata, pa marrë parasysh kapacitetet e tyre. Ndoshta dikush e ka më të lartë, ndoshta dikush më poshtë kapacitetin, por ato gjithmonë i vlerësojnë njëjtë. Dhe përpara se të dalë të pyetja tjetër, shumë jam kurioz të di se Emili çka mendon për këtë pyetje. Unë me arsimtarët e mi jam shumë i kënaqur, sepse ata janë të aftë të organizojnë orën mësimore me mënyrë që çdo nxënës të kyçet në temë. Po ashtu ne me arsimtarët kemi një bashkëpunim reciprok. Një gjë që më pëlqen shumë është se arsimtarët neve na motivojnë të nxjerrim më të mirën tonë. Të mirë duke diqe e tëjmë shekullin 21 dhe teknologjia është duke zhvillu shumë. Qëka kishe ndryshu të kishe qenë Ministri Arsimit në sisteme në arsimor në shkollën të ndërë? Po, unë mësë shumë të kisha ndryshuar mënyrën se si do e si mësojmë, sepse edhe kemi disa mëngësi të libra që mësojmë faktikisht. Mua më ka kapur një sistem Cambridge dhe mendoj se nuk është adekuat për mësim. Po, është shumë i mangët materiale. Mungon sqarime të plota dhe mungon shembuj. Genti, t'ja bëj një pyetje arsimtarit të dashur. Arsimtar, më intereson, ato vizitojnë nxënësit? Ty them të drejtën, falënderesit. Gjallësh. Nxënësit e mi më vizitojnë, i vizitoj, takohemi në rrugë, nga ndonjëherë takohemi në kafene, takohemi edhe aty dje se si shkon puna, afron pranë meje, gëzimi madh është kur afron nga afër meje, më dhanë stimi, a shumë gëzimi madh është. Me siguri unë besoj se edhe ty në kohën ma vonë, kur në baroj shkollën, do të vizitoj që edhe ti mësusin të në pëndashë. Mësusin e gjatë është mësus e mësusve, është njeriu i cili në jetën time ka një peshë shumë të rëndësishme. Është një njeri pas prindit, njeri shumë i dashëm, edhe sot e respektoj, madje edhe sot kur e takoj dikon në një herë rallë, më kthena në fëmijëri dhe më duket jam ai fëmia 6 vjet, 7 vjet, dhe kam dëshirë që me mësusin tim të shifem më shpesh
të ndroj biseda me te, sepse tani duat të bisedoj, të shof mësusin se si ai në jetën e ti ka evolu edhe ai njeri. Por e thash që sa të që të rritemi neni, prap mbetemi nisa nxënës, nisa fëmijë të vegjël në krahasim me mësusin. Andi, unë ty po dua të pyes se ti ai viziton mësusen e cilat ka dhënë mësim në grupin klasor? Sigurisht që po, përderisa më ka eduku 4 vite, do kisha dashur çdo të ta vizitoj. Mësuese, jam shumë kurios të di se a duhet tjetë mësuesi një inspirim për nxënës. Një tjetër pikë që mësuesi duhet tjetë frymëzim për fëmijët është zhvillimi intelektual që ka fëmijët. Besoj se mësuesi nuk duhet asnjëherë të ndalet në të gjitha ata nxënës që shumë shpejt arrin shkallën e suksesit. Ke edhe nxënës që kanë më ngadalin gjysin këto shkallë dhe t'ja se si nuk duhet të bësh diferencimin brënda klasës. Dhe fundit besoj se frymëzim për mësuesit do t'jetë shembulli që ai jep duke respektuar kolegët e vetë në shkollën ku mëson dhe të gëzoj një respekt të mirë edhe për kundrejt kolegëve. Kjo do t'ishte gëzimi respekti, do t'ishte edhe fundit që e përmbledh një mësus t'jetë frymëzim për nxënësit. Mësues i dashur, desha të di se sa është e rëndësishme që përveç mësimit, mësues me punën e ti të mbjellë bujarin e kulturën të nxënësit. Kanë kalu në përdurët e mija të them ma shumë se 14.000 nxënës, një logari tje shloj përgjithshme. Dhe gjithë mund kemi insistu që të nxënësit të kryojmë edhe të ndjenjen të ndjallim, të ndjenjen për bujarin. Shumë herë për shembull në përshkolla kemi pas nevojë me mbledh të mira materiale për ndonjë nxënës me gjendje të jo të mirë materiale. Ndonjë nxënës kemi pas shkollës tonë se pa marr parasysh cilës shkollë edhe shkollave të tjera edhe qyteteve të tjera, cilët kanë pas nevojë për shërim dikon jashtë shtetit. Edhe gjithmonë nxënësit janë tregu bujar, kanë mbledh mira materiale dhe kemi ndihmuar. Mësuesi dashur, kisha dashur t'ju pyes se çka kishi dashur t'ju sugjeronit nxënësve? Mendoj se porosia e parë cila është edhe porosia jonë cilën e japi çdo ditë në shkollë, të jenë sa më të përgatitur në shkollë, të disiplinuar, të sjellshëm dhe përdorimi, teknologjia e bën vetën, përdorimi i celularëve sa më pak. Se kohën e fundit kemi pas probleme në shkollën tonë, në lidhje me përdorimin e celularëve gjatë orëve mësimore, jo jashtë orëve mësimore, po gjatë orëve mësimore. Kështu që drejtoria ka mbajtë mbledhje me personelin arsimor dhe me marrë masat që ose mi qkyq kret, ose mos mi përdor gjatë orëve mësimore. Një. Pastaj, porosia tjetër është se ju kryni, tash e kryni edhe klasën e 8. Do të mundoheni të zgjedhni drejtimet në të cilat mendoni se keni afinitete më tepër. Jo të përcaktoheni për shembull drejtimin cilin shkon shoku apo shoqja edhe unë do të marrë të njëjtin drejtim. Se secili nga ju keni afinitete për të veçanta. Për shembull nga shkallësit, nga lëndë shkencore dhe për atë më mirë do të prosperoni në jetë nëse zgjedhni me kohë drejtimin në të cilin mendoni ta ushtroni të jetën. Mësuesi dashur, po dua të të pyes a ju gëzojnë sukseset e nxënësve tuaj? Unë personalisht, po besoj edhe kolegët e mi, gëzojmë së tepërmi për ta. Kush do të jenë ata? Sidoqoftë, kanë mbërritur sukses edhe gëzimi është i madh i jonë. Mësuesi dashur, a duhet që mësuesi të jetë një personalitet i veçantë? Mendoj se çdo njeri ka të drejtë të studiojë për mësuesi, por një mësues i madh je vetëm kur ke ndjeshmëri, kur ke entuziazëm, kur i dedikohesh fëmijëve dhe ke disiplinë. Të marra në veçantë të gjitha këto, ndjeshmëri, për faktin se ne punojmë me nxënësit, por
Të mos jemi vetëm pra të procesin mësimor, se sa zhvillohet kjo proces mësimor, por ai nxën si kur vjen paranesh merr me vete edhe gjendje sociale apo edhe ekonomike kur vjen në klasë. Të jemi entuziazëm, besoj se jo strikt i punës edhe i metodave edhe të shkruajmë një tabel të mbushur plot, por besoj se metodat edhe mjetet e punës të larmishme duke qënë, krijojnë atë entuziazmin në klasë që gjatë jetës në momentet të caktuara do të kujtohen. Për dedikimin, sa më shumë dedikim të japësh fëmijëve, aq më i madh do të jetë edhe feedbacku i tyre. Nëse ti je pafund dashuri, mirëkuptim, qoftë me ato çortimet e vogla, atëherë edhe feedbacku që do të marrësh nga ata do të jetë tepër i madh. Disiplinë, normal që gjithkund ku ka disiplinë duhet të ketë edhe rendiment më të lartë të punës, të shprehem në këtë mënyrë. Besoj se ky e krijon edhe mësuesin e madh, me personalitet të madh, i cili është një njeri i vetëm dhe ngrihet në mes të gjithë të tjerëve dhe mbi zotëron atë mas të fëmijëve duke me fjalën e tij, fuqinë e fjalës. I dashur arsimtar, a ka dallime mes gjeneratave të kohës tuaj dhe të gjeneratave të sotshme? Të dashur nxënës, ndalimet në mes gjeneratave të më përpashme dhe gjeneratave të tashme, me o thonë të vërtetën, një është një dalim shumë i madhë. Themi, kushtimisht sa toka e hëna. Mirë po respektin dhe arsimtarve, respektin dhe njerëzve ka qenë maj madhë, të erë shumë së në krasur me ditët e sotshme. Me sistemin e Cambridge-it për flasë për landët shkencore, fizikë, kimi, biologi, matematikë, e kanë thjeshtu materialin deri në atë maksimum sa turp të vjen të ispjegojsh një nëzansit klasës 8 ose klasës 9 fizikë, ose kimi, ose biologi. Unë duhet që falemderoj nga zemra mësues të dashur për përgjigjet ka të sinqerta, pasi që me të vërtet ishin motivuese dhe inspiruese, dhe po shpresoj që po të njëjtën energji keni përçuar te publiku jonë i dashur, ndërsa unë dua të di se kush nga ju presa do të bëhet mësues. Agnesa, sepse unë e kam zgjedhur këtë profesion, është sepse më pëlqen të punoj shumë me fëmijët, pasi që fëmia është një gjë më e mrekullueshme, më pëlqen të dëgjoj idetë të tyre, dhe të shoh se sa funksionon turi i tyre, më pëlqen të ndikoj në personalitetin e tyre dhe t'ju mësoj të dinë se çfarë të duan me të vërtetë në jetë. Mësimdhënësit në realitet janë një profesion shumë i shenjtë. Mësimdhënësit janë misionarë të cilët detyrë kanë arsimimin dhe edukimin e një fëmije. Fëmija mësimdhënësin e ka bazë dhe model në jetën e tij, sepse një pjesë të madhe të ditës e kalon me mësimdhënësin. Po ashtu, unë nuk i kam dëshirë të bëjmë mësimdhënës, por e respektoj, sepse në të vërtet është një profesion i shenjtë. Unë e kam zgjedhur karrierën time të jem dikund ka medicina, dhe kur nuk do kam humbje respekti për profesionin e mësimdhënësve. Edhe pse pak a shumë e kam të qartë zgjedhjen e profesionit e të qenë si inxhiniere, përsëri, shpesh mendoj të jem mësuese e cila punon me fëmijë të vegjël, sepse mendoj se kam durimin e mjaftueshëm dhe thjesht ndjej kënaqësi. Dhe gjëja e cila më motivon më shumë për këtë profesion të shenjtë është që e di se të gjitha profesionet lindin nga profesioni mësuesit. Një zotëri, i ri në mosh tako një të mëshuar. A më mbani mend? Jo. Kam qenë zënsi juaj. Qfar bëni, me qfar merësh? U bëra edhe unë mësues, i akthen djaloshi. Si e shef vetën? Je i mirë në punën që bën? E vërteta është se po, ju më frymëzoni dhe doja t'ju ngjaj. I çuditur zotëria i moshuar pyet të mësoj se çfarë ishte ajo që i mbeti në mendje dhe i frymëzoi kaq shumë saqë donte të bëhej edhe ai mësues. Dhe ish nxënësi i tij shpjegoi historinë më poshtme. Një ditë një shok klase, që ishte edhe shoku im i ngushtë, erdhi në klasë dhe më tregoi një orë të re shumë të bukur. Nuk i rezistova dot tundimit dhe në një çast ja vodha orën. Pas pak kuptoi se ora mungonte nga xhepi i tij dhe menjëherë lajmëroi mësuesin që jepte mësim në ato orë në klasë. Dhe ishit jo. Ju pra, ju drejtuat klasës dhe thatë, ora e një shoku tuaj të klasës u vodh gjatë mësimit. Kushdo që e ka vjedhur, i lutem të kthejme njëherë. Ora e një shoku tuaj të klasës u vodh gjatë mësimit. Kushdo që e ka vjedhur, i lutem të kthejme njëherë. Më erdhi kaq shumë tëp nga ideja e poshtërimit para klasës sa që nuk guxova të zbulohesha.
pastaj u mbyllë derën. Na the të gjithëve të qëndrojmë në këmbë dhe se do të kontrolloj të gjithë gjepat tanë derisa të gji. Se të gjithë ne duhet të lidhnim syt për të mos parë fajtorin. Dhe kështu ndodhi. Kur arritët tek mua, e gjetët në gjepin tim dhe e morët, por ju vazhduat kërkimin dhe në gjepat e të tjerëve. Dhe kur mbaruat na the, tani mundet i hapni syt, ora u gjendë. Nuk e zbuluat kur emrin tim para klasës dhe as nuk më përmende kur këtë ndodhi. Prisja të më ignoronit, të më poshtëronit, të më përjashtonit, por asgjë nga këto nuk ndodhi. Ata ditë shpëtuat dinjitetin tim për gjithmonë. Ajo ditë ishte dita më e tërpshme e gjithë jetës time dhe në mënyrën tuaj më dhatë një mësim. E kuptuan ngjarjen zotri mësues? Po, duke të dëgjuar, i kujtova të gjitha, por ekziston diçka që nuk më kujtohet dhe ajo je ti. Sepse edhe unë i kisha sytë të mbyllur kur po ju kontrolloja të gjithëve. Zotrin e gjatë, duhet ju pyes kështë, cili është dalimi mes gjeneratave të kaluara dhe gjeneratat në ditën e sëqme, mirë po flasim për aspektin e mësimdhënjes? Mendoj se dalimi mes gjeneratave është shumë i madhë mes të kaluarës dhe të sotme. Gjeneratat e më parme nuk kanë pas mundësi, nuk kanë pas mjete, nuk kanë pas, edhe ato kanë punu si gjithë ne që punojmë. Sot, gjeneratat e sotshme për mësim janë shumë më të mira se sa në të kaluarën, sepse ka mjete të mjaftueshme. Sot është koha e kompjuterizmit, sot është koha me mjete më moderne që punohet. A gjeneratat e më parme, tash edhe më parë, se ato nuk kanë pas asnjë çfarë mundësie përveç një libri, edhe ata gjysëm libri, apo prej 5 librave, 3 libra i ka pas, dhe më thanë s'kanë pas mundësi. Dallimi është i madh mes gjeneratave më parshme dhe të sotme. Edhe unë mendoj ashtu si kolegu, se ekziston një dallim vërtet i madh mes gjeneratave të më parshme edhe gjeneratave të tashme. Sidomos gjeneratat e hershme kanë pas kushtet më të vështira për shkollim. Pikë së pari, shkollimi ka mungu në gjuhën amtare, në gjuhën Shqipe ka mungu, përnda janë dashtë shkollohen edhe jashtë vend lingjës, përshëllë jashtë vendit vetë. Entuziasmi gjeneratave të hershme ka qenë shumë më i madhë për të shkollu. Përshka këse ishte numri pakët i të shkollumve, edhe sigurohe i shumë letë vendi punës atëherë, përshëllë vetëm më e kryin me njëherë u punësoshe. Kurse tash, sidomos për vend pune është pak ma rrezik, ma kritike puna, edhe njerëzit pak ma vështirë kanë për të punësu. Por, më duket se ajo vullneti për shkollim tash të një numër i madhë mungon, nuk është taj që ka qenë i kohës time dhe i kohëve ma përpar. Tash, mendoj se në tregon që në prindër mësuese dhe nëzënës, rol të rëndësishëm nuk kanë vetëm mësuesit, por edhe prindërit. Nëse në gjeneratat e kaluara të nëzënësve, prindërit kanë pasur një rol kryesor, sepse kanë qënë në të njëjtin mendim, si kurse është mësuesit, dhe është gjithmonë në zgjedhur një mësues që të ketë qënë i rrept, dhe nëzënësi ka mësuar më tepër, për shkak disiplinës, rreptësisë që është vënë në pa, ndërkohë që në gjeneratat e nëzënësve të sotme, kjo disiplinë herëherë mungon, herëherë nuk është ai bashkëpunimi dhe mësues prindër apo prindër fëmi me nëzënësin, dhe ata ju alon gjithë shka në dorë mësuesve. A i meret me obligimet e veta, prindi edhe nëzënësi nuk është i inkuadruar totalisht në procesin mësimor apo në obligimet që ka i si nëzënës. Mund të them se shpeshherë fëmijët lijen me orë të tëra para kompjutrit edhe nuk kanë një mbikëqyrje nga prindrit me orar të caktuar. E kuptojmë shumë mirë që duhen gjetur materiale apo duhen pregatitur fëmijët apo të marrin një uri të reja edhe nga bota internetit, po. Besoj se çdo gjë me mas do të ishte më e mirë. Prindërit kanë qenë të pashkolluar dhe gjithë mundin dhe gjersën vetëm se arsimtarët e kanë dhënë, prindërit nuk kanë pas mundësi që ndihmojnë fare fëmijëve të tyre, pse s'kanë pas përgatitje.
kurse gjeneratat e reja, ato mundësi i kanë gjithë. Vetëm se, pak mos ta them, ju mungon vullneti për punë, gjeneratat e reja. Kisha njësi mësimore për Skënderbeun, për Nën Tereza, edhe në zënësit i angazhova me detyrat që të shkrujnë biografinë edhe të Nën Terezës edhe të Skënderbeut. Kishin shfrytzu internetin, gjëre gjati kishin paraqitur biografinë edhe të Skënderbeut edhe të Nën Terezës. Do të thotë, edhe në zënësit, edhe asimtarët burimet i kanë shumë më të mdhaja për teatë diturit, por vetëm se mos na mungoj vullneti për punë. Mësues të dashur, pyetja radhës është se si e mendoni këtë, se si ka qenë etika e mësimdhënies dikur, edhe se si është etika e mësimdhënies sot. Flasim për mësimdhënësit, duke filluar prej zotrinë e gjatë. Kanë ndrua kohrat, kanë ndrua kërkesat, kanë ndrua në çdo mënyrë kanë ndrua. Prandaj ne që kemi të kaluarën, kjo mbetet për të ardhmen, për gjeneratat e ardhme, që ata mos të humbin dëshirën për punë, mos të humbin dëshirën për dhënjën e dijes së nxënësve, po sa më tepër të mundohen të japin dije edhe nxënësve, të aftësojnë nxënësit, të edukojnë nxënësit, sa më mirë që ata të kenë komplet për të ardhmen si personat të shoqërisë sonë. Ndryshimet mëdhaja në këtë aspekt se për këtë etikës e mësimit nuk ka, por si do qoftë prapë se prapë të shka prej asaj kohë dhe rritash, vetë kohë e ka bot vetën edhe kemi pak disa dalime. E përmenda dhe ma herët se mësusit e më pashëm thash kanë qenë pak ma entuziast për punë, kanë qenë ma të kujdesshëm në punë, edhe i kanë kushtu pak ma shumë rëndësi procesit edukativ arsimor, që ka thash se njën nga elementet kryesore është edhe ana edukative, kurse sot prapë njerëzit, mësimdhënësit punojnë, janë të mobilizuar për punë, janë të aftësuar, mendoj mjaft, kanë pas kushte më të mira se gjeneratët tona për mu aftësue, edhe sukseset nuk duhet të mungojnë edhe sot. Mesazhi im do të ishte për gjeneratat e reja, angazhim më i madh, punë më të madhe, mësim më të mirë, se kanë kushte më të mira, ai do të ishte mesazhi im për këtë. Nxënës. Për mirën e tyre. Mësuesi në jetën e njeriut ka shumë rëndësi të madhe, për arsye se sidomos në kohën e tanishme, kur është një krizë, unë do thosha, e krijimit të modeleve të mira në shoqëri. Dhe më e mirë se mësuesi si model nuk ka për një fëmijë, po edhe një tri. Prandaj, unë vazhdoj, konsideroj se një prej profesioneve më të rëndësishme në shoqërinë tonë është profesioni mësuesit. Është ai i cili në fakt është burimi i gjitha profesioneve tjera. Dhe ne sado që të arrim në jetë, ne do duhet të përkulemi gjithmonë këtij profesioni dhe shoqëria jonë duhet të punojë dhe të angazhohet më tepër që statusin e mësuesit ta ngrejë në një shkallë më të lartë, si në aspektin financiar, si në aspektin social, në aspektin shëshërorën përgjësi, profesionale, kështë të më radhë, sepse vetëm duke respektu dhe duke e trajtu e mësusin, statusin e mësusit, unë mendoj se ne i bëjmë një shërbim të mirë të armës tonë si shëshëri dhe të armës gjitha atyre të cilët mendojnë që arsimi është borim i gjitha njohurive tjera. Dhe mbreti i gjithë këtyre njohurive është mësusi. Pra, mësusi dhe vetëm mësusi është ai cili ne duhet të kemi respekt dhe duhet të kemi mirënjohje mbi gjitha dhe të mos e harrojmë mësusin. Pra, mësusim kam dëshirë, mësusin e gjatë me jetu e shumë vjetë edhe ta gëzojnë edhe pensionin edhe shëndetin e ti. Malin,
Kur vete njeriu, i lirë e i vetëm. Largat dhejot, viset e reja. Ndryshimin zakoneve, mbëlsie e udhëtimit. E një mijë gjëra që vihen re, ndër popuj të huaj. Të gjithë këto të përgëzojnë në zemrën e, të bëjnë jo të harosh Shqipërinë. Por të mos të vite ka jo, aq e dendur mëndja. Më tutje, si ngopen sytë së pari ndryshime, gazi shuhet pak nga pak. Zdi se ç'të mungon, zdi se ç'të duhet. Një hije trishtimi të mbëllon fytyrën e, pikë së pari herë herë. Pastaj më dendur e më në fund shpesh, e pëthuaj kur do e ku do, kujtimi i prindërve, i miqve e shokve, kujtimi i dheut ku u lindëm e u rritëm, ku qa më foshnja e ku lozëm djelë. Kujtimi i atyreve malëve larkë të cilëve nuk rëmë do të mirë një shqiptar. Kujtim i kombit që me gjithë catolika që ka është kombi ynë. E më tepër, kujtimi e dëshira e etjes së gjuhësonë. Ta shtrëngojnë e ta dërmojnë me të vërtetë zemrën. Ah, mali Shqipërisë, mali i atë dheu të dashur, i shenjtë, mal e dashuri e shenjtë. Kush është ai Shqiptar që se ka pasur një dhe të huaj? Duhet të jesh jashtë Shqipërisë e të jesh lark atë dheut, për të kuptuar se ç'force, ç'bukuri të ëmbël ka për veshët kjo fjallë Shqipëri. Ajo më e zbrazura letër, ajo fjalla më e vogël, na sjell kur vjen nga Shqipëria, një gaz të pafryqëm, se na sjell si një copë të adheut. Dhe bishtime të dashur, dal nga dalju afruame dhe fundit e këti emisioni. Fjalla mësues, një fjallë respektuar dhe paharuar në jetë. Shrizoj rastin të përshëndes të gjithë mësuesit e botës dhe të faleminderoj për kontributën dhe për punën e tyre të palodhshme. Dhe këtu gjej rastin që ta përshëndes edhe mësuesën time në shkollës fillore Zonjën Behije. Mësuese, të dua, ju na ndihni në rrjetet tona sociale, në Facebook, në Instagram dhe në YouTube me emrin Young Leaders MKN. Ne shihemi javës tjetër e javës tjetër. Mirëmbrëmje.